është shkrëmtuar ditën e sotme në kishën Apostull Pavli dhe Shënasti në Durrës e diela 8 e Lukajt. Këtë të diel në të gjithë kishat ortodokse, besimtarët dëgjuan një nga parabolitë më të rëndësishme, më të bukura të ungjillit, parabolinë e Samartinit të mirë. Mesazhi që u transmetua të krishterëve është se jeta e përjetshme në parajsë me Perëndinë dhe shenjtorët e tij arrihet duke ofruar dashuri e duke kryer vepra të mira të pëlqyeshme për Perëndinë. Kjo pjesë e ungjillit krijon ndërgjegjen e besimtarve dhe disa pyetje thelbësore si: ç'është jeta? A është jeta vetëm te 10 ose 90 vjet? A ka jetë pas vdekjes? A ka përjetësi? A ekziston parajsa e perri? Ç'do ndodh me njeriu pas vdekjes? Të gjitha këto lidhen me një të vërtetë shumë thelbësore, me ekzistencën e Perëndisë. Meqense të gjithë besimtarët besojnë se Perëndia ekziston, atëherë ata i bëjnë vetes pyetjen: çfarë duhet të bëj për të trashëguar jetën e përjetshme? Kjo është pyetja më thelbësore për çdo besimtar. Përgjigjen e kësaj pyetje ja jep vetë Zoti Jezu Krisht. Që të meritojë jetën e përjetshme, njeriu duhet të dojë Perëndinë me të gjithë shpirtin, fuqinë dhe mendjen e tij, dhe të dojë të afërmin si veten. Dashuria për Perëndinë është e pamundur pa dashurinë për të afërmin. Dashuria është themeli mbi të cilën ndërtohet jeta e besimtarit. Dashuri për Perëndinë, për të afërmin, madje edhe për armiqt. Këtë mesazh thelbësor morën të krishterët ortodoks në meshën e ditës së sotme. Gjithashtu, nga nesër fillon periudha e kreshmës së krishtlindjeve, ku besimtarët ftohen të intensifikojnë lutjet e tyre drejtuar Perëndisë, si dhe të ndihmojnë të tjerët në nevojë, siç bëri edhe Samartani i miri parabolisë së sotme. Kreshmimi veç ndalimit të disa ushqimeve do të thotë ofrosh më shumë lutje, më shumë dashuri, më shumë mbështetje, më shumë lëmosh dhe më shumë solidaritet.